Me pëlhurën si telajo dhe gjilpërat si penela, një ekspozit krejt ndryshe ka hapur dyert për galerisë Fab. Gjilpëra titullohet Ekspozita e ndarë në tre mediume, me punime të artistes Artemisa Çullhaj dhe e kuruar me shumë elegancë nga Najada Hamza. Objekti për cilën unë flas është ajo që unë ka shoqëruar në gjithë procesin. Pra gjithpora, një mjet shumë i rëndësishëm, sa dhe vetë unë arrita të kuptoja me kohën që të dija dhe të përzidhja kush ishin dhe gjithpërat e mira dhe jo ato të mira dhe që mund më favorizonin mua në një palto apo në një tjetër për një realizim sa më të mirë, sa më të arrirë, kështu që da unë kuptova që dhe të gjithë gjithpërat nuk janë njësoj. Në palto të ekspozuara, Çullhaj ka rikrijuar me përpikmëri për mesartit të ndërlikuar të qendisjes, veprat ikonike të Klimt, Van Gogh, Matis e të tjerë, ku nuk mungojnë detajet. Çdo ditë në mënyrë intensive për orë të tëra ja kam dedikuar këtij projekti. Nisi frymëzimin e mora nga artistë, zakonisht nga artistë të shekullit të 20, siç është Matisi, Mondriani, Modigliani, Giorgio O'Keeffe. Mendova që këta artistë ishin ata që më përkisin dhe mua, do më ndihmonin dhe mua në veprën time. Dhe pikërisht këta janë dhe artistët e mi të preferuar, duke nisur që nga rrymë afoviste, impresioniste, kubiste dhe abstra guhëtëse. Për këtë ekspozit, artistja ka punuar për thuaj se 5 vita, Çullhaj ka përkthyer ngjyrat e pasura dhe penelata dinamike të pikturave në fije, duke kapur emocionin e çdo kryevepre. Unë kam përzgjedhur teknika që i përshtaten dhe teksturës së vetë pikturës. Pra që unë të ndihmoj veten dhe që veprën ta nxjerr në karakter, më është dashur ta përzgjedh me kujdes edhe mënyrën e çepjes. Pra jam përpjekur që gjithçka t'i përshtatet vizatimit, strukturës, formës, ngjyrës, linjës, gjithçka që i përket veprës. Ekspozita e cila do qëndrojë e hapur deri në datën 25 shkurt, është një përzierje historike me interpretimin bashkohor që mjegullon kufijt midis modës, artit të bukur dhe mjeshtërisë.